Ky emision mundsohet nga Vala. Përshëndetje zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Infomagazines Tunklan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do jem bashkë me ju gjatë minutave. Vazhdim, shkojmë me zhvillimet kryesore, të paralajmërojmë debatin e sotëm. Kadri Veseli insiston se Ramush Haradinaj do të jetë kryeministri i ardhshëm i Kosovës, nga ana tjetër Isa Mustafa thotë se kundërshtarët po e duan LDK-n e shkatruar. Sot në debatin PDK-LDK, jemi bashkë me Faton Pecin dhe Driton Lajç. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar planin operacional për zgjedhjet lokale që do të mbahen më 22 tetor. KQZ-ja ka marrë vendim që për zgjedhjet e 22 tetorit jetë një muaj fushatë në zgjedhjet që kushtojnë 938.000 euro. Sot është dita e fundit e fushatës parazgjedhore për zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit në Shqipëri. Tre taborët politike po zhvillojnë takimet e fundit me qytetarë dy ditë para momentit vendimtar. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar planin operacional për zgjedhjet lokale që do të mbahen më 22 tetor. KQZ-ja ka marrë vendim që për zgjedhjet lokale të jetë një muaj fushatë. Fushata zyrtarisht fillon më 21 shtator dhe zgjat deri më 20 tetor. Kufizimi i shpenzimeve për partitë politike të fushatës ishte vendimi që është miratuar nga KQZ-ja. Totali i shumës së mjeteve të lejuara për të shpenzuar nga subjektet politike për fushatën zgjedhore për zgjedhjet lokale u tha se është 938.947 euro. Shuma e mjeteve për shpenzimet e fushatës zgjedhore e përcaktuar me rregullën zgjedhore është 0.5 euro për votues të regjistruar në atë komunë, ndërsa për tre komuna siç janë Mamusha, Parteshi dhe Klokoti, të cilat kanë më pak se 5000 votues, është 0.7 euro për votues të regjistruar në atë komunë. Në takim u fol edhe për rreth rinumërimin e 280 kutive të votimit dhe për zgjedhjet lokale. Burim Ahmetaj nga qendra e numërimit, rezultatet ka thënë se është duke vazhduar procesi i numërimit të 280 kutive të votimit. E kurimit e situata politika është kreu i Partisë Demokratike të Kosovës, i cili në një intervist për media ka insistuar se Ramush Haradinaj do të bëhet kryeministër i ardhshëm i Kosovës, kur ka thënë se PDK-ja për dallim nga subjektet tjera politike nuk ka vija të kuqe. Detajet nga kronika. Fituesi pa diskutueshëm i zgjedhjeve të 11 qershorit për Kadri Veselin është PDK-ja bashkë me partnerët e koalicionit. Edhe pse 39 deputatët e fituar nuk i mundsojnë krijimin e qeverisë, kreu i PDK-s thotë se nuk ka arsye që panit të mos i bashkohen partitë tjera. Sipas tij, nuk ka asnjë arsye për pllokat të re institucionale. Besoj shumë se pas certifikimit të rezultateve me 25 qershor, do të kemi shumë shpejt. Po tam jo vetëm besoj, po kjo do të ndodhë, certifikimin e rezultateve në të kohë dhe krijimin e institucioneve, konstituimin e Kuvendit Republikës Kosovës, qeverisë Republikës Kosovës, gjërat janë pothuajse tërësisht qarta, nuk do të ketë vonesë, në pjesën e partë që është korrikut prisëm që të kemi formimin e institucioneve të reja për 4 vitet e ashme. Por, për pos që ai koalicion do të qeverisë me vendin, Veseli tha se ende nuk dihet saktësisht se si do të ndahen postet qeveritare. Madje ai nuk është i sigurt nëse do të jetë krye parlamentar i ri i Kosovës. Aja që ka dihet qartë, ta zi, është se për 4 vitet e arshme kryeministja do t'i Ramush Haradinaj, pastaj do t'i kemi vendimet cilat do t'i marëm, cilat janë një interes strategjik të këti vendi, astaj për këtë partisë, Demokratike të Kosovës, do të veprojmë baza asaj cili është interesi më i mirë i partisë, cilën unë e konsideroj si kryetari i kësaj partie. Sipas tij, nuk do të lejohen kushtëzime qoftë nga lista serbe apo edhe partitë tjera të pakicave. Veseli megjithatë nuk vendos vija të kuqe për askënd. Partia Demokratike e Kosovës nuk vën vija të kuqe, mundet se asnjëherë nuk do të bëj koalicion me një parti caktuar. Por vija të kuqe është pothuajse aq do të thoja primitive, veç vija të kuqe me një vullnet qytetarëve, e cili zgjidh çoft edhe një deputet. A lëre ma parti politike, nuk ka vija të kuqe. Vija të kuqe janë vija të murit, vija të njerëzve cilët kanë komplekse, cilët ma ti përmendojnë se jënë duke darë me zveti medja dhe qëndrojnë njëri tjetërit në formë armistisë.
Si pas ti, ky është dallimi që PDK ka me partitë tjera. Vijat kuqe e dëshiron, dikon se dëshiron në kuptimin e dashnis. Njeri njëherë njët martuot edhe ajo kryet, pas e këtu tjera tjenë gjera tjera. Në politik jemi. E votimi më i ullët në Drenicë krahasuar me zgjedhjet e kaluara nuk e friksoj as pak atë. Po shëndërohet shumë simpatike Drenica dhe Drenicakt, po që 18 vite është një specifik kur voton çdo herë 80-90% shumë simpatike o Drenica. Drenica o simpatike se ga hikë Serbin. Drenica o simbol i këti vendi, për aq sa janë simbol gjitha regionet tjera. Po kene parasysh të Drenica, nuk ka ftohje dhe nuk do të ketë ftohje nga themelusja Partisë Demokratike të Kosovës. A i shtoj se partia që drejton është shumë stabile dhe se qeverisja e saj për një dekad ka sjell shumë progres në vend. Nga ana tjetër, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, ka thënë se nuk ka subjekt politik në Kosovë dhe në vendet që kanë kaluar në për tranzicion që tërheq më shumë vëmendje se partia që ai e drejton. Ai në një postim në Facebook ka shkruar se kundërshtarët dhe disa të veçuajtur analist politik lutën t'ia shohin fundin e ajo duke ju referuar Lidhjes Demokratike të Kosovës. Sipas Mustafës, vetëm sa do të rigjenerohet. Tutje i ka shtuar se LDK është e hapur për opinionet ndryshme, por LDK vendos vetë se askush mund të merë, dhe askush sipas ti nuk mund të merë vendime për Lidhjen Demokratike. Mustafa ka thënë se synimet e LDK-s janë afat gjata, kurse efektet e populizmit janë afat shkurtra që u shërbejnë individve, por jo dhe vendit, por edhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Me shqiptarët kudo që janë, synon t'i trash lidhjet dhe kandidati për kryeministrin nga Lëvizja Vendosi Albin Kurti në një intervistë për shqiptara.com i pyetur për bashkimin me Shqipërinë. Kurti ka thënë se do t'i japë qytetarëve të Kosovës të drejtën për të vendosur me referendum për gjitha çështjet madhore përfshirë edhe bashkimin me Shqipërinë. Ai është zotuar se do të ketë marrëdhënie të shkëlqyera me cilën do forcë që del fituese në zgjedhjet në Shqipëri. Në këtë frymë vllazërie ka kontribuar sot edhe kandidati për kryeministër nga koalicioni PDK-AK Nisma Ramush Haradinaj. Ai ka pritur në zyrë në një takim ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë Qemal Minxhozin. Në një postim në Facebook Haradinaj ka shkruar se me Minxhozin ka biseduar për procesin zgjedhor dhe krijimin e shpejtë të institucioneve. Aty po ashtu u theksua rëndësia e thellimit të bashkëpunimit të ngushtë mes Kosovës dhe Shqipërisë në shërbim të forcimit të paqes dhe stabilitetit në rajon. Të dielën zgjedhje organizohen edhe në Shqipëri, sot në fakt është dita e fundit të fushatës para se të nisë ajo heshtja parazgjedhore dhe tre taboret politike që janë Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Demokratike e Shqipërisë, po zhvillojnë takimet e fundit me qytetarët e mban në Shqipërisë, por për të mësuar më shumë detaje dhe për të parë vrojtimin e tij karşı zgjedhjeve të së dielës të 25 qershorit lidhen drejt për drejt me gazetarin Batun Haxhiu, i cili po ndjek nga afër procesin zgjedhor në Shqipëri. Përshëndetje, Baton. Përshëndetje, Kushtim. Cila është situata e fundit në Shqipëri? Sot është takimet e fundit që po zhvillohen ndërmjet taboreve politike, sot është ftesa e fundit që po u bëhet shqiptarëve për të dalë dhe për të votuar në zgjedhjet e 25 qershorit. Cila është atmosfera atje? Po, atmosfera është e qetë realisht. Ka pas disa komplikime të cilat janë periferike, të cilat vijnë nga po themi kështu nga Lëvizja Socialiste për Integrim, e cila në momentet e caktuara viktimizohet ose viktimizon vetveten për shkak të incidenteve që kanë në një në Lezhë, një në Pukë dhe një në Durrës. Sot ka qenë një mëngjes që ka linë, do shta Shqipëria mbetet vend i fundit që ka kësi incidente tritoliane, ose të themi kështu me tritol, që gjithashtu në prekin atë atmosferën, ose e krijojnë një atmosferë pak më të ndryshe nga gjitha vendet e Ballkanit që kanë qenë në zgjedhje, edhe për faktin se kanë pas probleme serioze dhe për plasjet mes partive politike. Me gjitha të zgjedhjet e kam pas, ja kam dhënë kuptimin e vërtet demokratik.
Nën kupton kjo se mund të ketë tensione të dielën në Shqipëri, duke e ditur kjo çfarë po ndodh në ditën e fundit fushatës? Nga përvoja ime, unë kam bindjen që një incident do të ndodh, po ku nuk e di. Për një arsye se incidentet janë të stimuluara, nuk janë të vërteta. Dhe atmosfera gjatë gjithë këtyre zgjedhjeve ka qenë e qetë dhe me domethënë me një kauz ose diskurs qartë që për njëra për të majtën, për një të majtë bashkuar dhe tjetra për ta them kështu, nëse mund ta quaj për një LSI në shkurje dhe një parti demokratike që do të mbijetoj. Fitusi këtu dihet, nuk është çështja se kush fiton, është çështja se kush do të udhëhet qeverinë. Me mbi 70 deputet ose mbi 50 plus 1, apo qeveria do të jetë e PS, PD, e cila paka shumë edhe mund ndodhë, ose mund të jetë, por realisht kjo është një betejë që mund ta quaj betejë e fitores ose bashkimit të majtës. Dhe nëse kjo nuk ndodh, kësaj bashkimit të majtës i bie që Edi Rama të fitojë mbi 71 deputet, dhe nëse kjo nuk ndodh, shansi i ardhmës është që definitivisht e majta ndahet në dy grupacione dhe e djatha pastaj ka një shans në të ardhmen. Baton, a nën kupton kjo? Një betejë politike. Kjo nën kupton se mund të ketë një divorc përfundimtar LSI PS? Jo, divorci ka ndodhur. Nuk ka PS LSI ka vdekur si marrëdhënie. Ideja është që në një kryetari i LSI, Ilir Meta, në këto momente po sillet më shumë si kryetari i LSI se sa kryetari i zgjedhur, por fakti se dëshiron ta mobilizojë në një mënyrë apo tjetër elektoratin e saj, dhe ky elektorat po mobilizohet për dy arsye, që pesha e presidentit të arshëm të Shqipërisë ta ketë një, po them, një kuptim, pra arsye se presidenti i Shqipërisë pa një bazë elektorale e ka peshen e ndikimit, e ka peshen tjetër realisht. Pra ndaj po them që unë dyshoj që do të ketë, qetësia do të ketë, por dyshoj që nuk do të ketë incidente, se për një parti është kjo për jeta vdekje, për ekzistencë apo jo. Kjo është ajo që mund të thëmë sa i përket atmosferës se zgjedhim Shqipëri. Si çështje e fundit për ta diskutuar në këtë lidhje të drejtë për drejtë, Baton, do ishte mirë një bashkimi i PS-s me PD-n që nuk ka ndodhur, mbase ka ndodhur vetëm në momentet krizës, nëse e referohem 97 ose më tutje? Ndoshta ky është gjykimi im personal. Dhe ndoshta nëse kam ndonjë ndikim më të vogël të mundshëm, do të ishte mirë që nëse Edi Rama fiton 71 ose 50 plus 1, dhe më thonë gjithë deputetet ku mund të udhëheqë qeverinë, është mirë që ta bëjë një koalicion me PD-n, që disa çështje të mëdha për Shqipërinë ecin në rrugës drejtë, dhe të gjitha pikat që e çojnë Shqipërinë rreth BE-s ose rreth Evropës që e kryen për këtu, nga këto dy partitë më dha politike, po. Realisht do të largoheshin aksesorët e vetit, të cilët më shumë kanë qenë projektues të që që quat në Shqipëri e tepsis së sa ose ndarjes për shtetit për mes një tepsie, së sa që kanë dikuar në demokratizimin e atmosferës në Shqipëri, dhe një kosisht nuk kanë dikuar asë një mardhanje demokratike në parlament. Baton, faleminderit shumë për informacionet që na solla dhe për komente që i bëre drejt për drejt nga Tirana. Do kesh punë këto ditë, po gjithsesi do rilidhemi në edicione tjera. Okej, unë jam për ju i gatshëm, të cila redaksi e Klan Kosovës, qof lajme, qof ora fundit, jam deri të hënën kur përfundon procesi zgjedhor, jam në dispozicionin tuaj. Faleminderit shumë, Baton. Faleminderit.
Ndrojmë temë të informacionin dhe flasim për zhvillimet në Kosovë. Punët nuk po i kryen si duhet në kryetari Kllokotit Miloš Stojković, ai madje u bë simboli pengimit të festivalit Mirdita Dobardan, që u mbajt në Beograd, ku ishte paralajmëruar pjesëmarrja e ish presidentes Ati Fete Jahjaga. U bë simboli ekstremistëve serb me ndërprerjen e secilit aktivitet të festivalit Mirdita Dobardan që u mbajt javë më parë në Beograd. Me këto veprime, pengoj edhe ish presidenten Ati Fete Jahjaga të merë pjesë të këtë ngjarje. Mirë po Miloš Stojković puna në kuadrë të institucioneve të Republikës e Kosovës. A ish në kryetari komunës e Kllokotit, ndërsa në Serbi paracitet si përfaqësues i të zhvendosturve. Pos kësaj, Stojković si shqijet në këtë video, thot se serbet kurse si nuk bën krime në Kosovë. Došo sam da ih pitam, da mi daju jednu džamiju, koje su Srbi spalili na Kosovu. Nijednu. Nisu Srbi silovali 20.000 Albanka, kao što hoću ovde da govore. Nema pravo da govori, dok nam ne vrate otete, kojima su prodavali organe. Nema pravo u ovom gradu. Hvala vam, braću. E gjithë një pas tyre konstatimeve, a i thret frazën serbe se Kosova është zemra Serbis. Kosova je srce Serbije! Si do qoftë, gjithë kjo në komunën e Kllokotit duke se nuk ka quar pluhër. Kryetari kësaj qytete, Srećko Spasić, duke mos dashur të deklarohet para kamerës, tha nga brenda zyrës të enten se nuk e ka ndërmend të shkarkoj Stojkovićin. Pos kësaj Spasić që punon në këtë ndërtesë tha se s'ka asgjë skandaloze në deklaratat e zëvendësit të tij, i cili merr pagën nga buxheti i Kosovës dhe në të shtrumtën e rasteve gjendet në Serbi. E nën kryetari shqiptar i kësaj komune sqaron se ata që janë pakicë këndej pari u ankuan për sjelljet e kolegut të tyre serb, i cili tani nuk i u përgjigj thirrjeve të klanit për intervistë. Kujtë që me deklaratat të tilla, të cilat i kalshu më tepër do thoja në atë zhonën e një folklorizmi patriotik se sa që e ka një ndikim këtu dhe ne kemi gjyku dhe gjykojmë paraqitjen e tij me këto deklarata. Rashiti tregon se kuvendi komunal asnjëherë nuk u mbledh për të diskutuar rreth shumë provokimeve që i bën nga Serbia, njeriu i dytë i komunës kosovare. Spoku ka qenë dosh të ftohet edhe të bisedohet edhe nga ana e kryetarit, pse jo me të edhe pyet pse, cili është qëllimi i deklaratave tilla, cilat i kalshu. Pas veprimeve që i bëri Rishtas, Miloš Stojković gjatë një paraqitje në një televizion serb në muajin prill kishte bërë akuza të rënda në adresë të ish-kryeministrit të Kosovës, Ramush Haradinaj, që në atë kohë po mbahej në Francë. Ndonëse ende nuk dihet se kur do të formohet qeveria e re e Kosovës dhe kur do të mbahet seanca konstitutive e kuvendit, shoqata malazezëve të Kosovës ka kërkuar që betimi i deputetëve serb në kuvendin e vendit të jetë transparent dhe publik, siç thuhet në kërkesën e malazezëve të Kosovës, të cilin e përcjell portali Kosev në veri të Mitrovicës. Në atë mënyrë deputetëve serb do të pamundsohet vazhdojnë të mashtrojnë popullin serb të Kosovës, siç kanë bërë deri më tani. Sot është 24 qershori ose dita që njëhet të ndryshe si dita e komunitetit egjiptian. Për këtë rast ka patur një tërvezë të organizuar këtu në Prishtinë, por edhe një protest kundër diskriminimit që është zhvilluar para institucioneve të Kosovës në fokusim para ndërtesës së qeverisë. Detajet nga kronika. Umblodhën për të folur për të drejtat e tyre. Kështu të premtën në kryeqytet u hap java e komunitetit egjiptian në Kosovë pasi 24 qershori është dita nacionale e tyre. E gjithë diskutimi ju kushtua të rinjve. Mirë po si pas përfaqësuesit politik të komunitetit egjiptian, institucionet asnjëherë nuk bën mjaftueshëm për ta. Nuk kemi tëftuar përfaqësues nga institucionet, për shkak që kjo praktika ndodhë në të kaluare. Dhe ne kemi marrë vetëm fjallë të mira, gjatë gjithë kohës kemi marrë fjallë miradije, fjallë mështetëse, e cilat nga vitin e vit kanë qenë të kota. E përfaqësuesit e ambasadës amerikane në Kosovë, thanë se komuniteti egjiptian është pjesë integrale Republikës së Kosovës. Si pas Scott Lang, ligjet e Kosovës janë shumë të mira për komunitetet, teksa kërkoj më shumë zbatim në praktikë.
por ai ka një kërkes nga studentët e këti komuniteti. Tani është koha që të shojmë se sa më shumë student që hynë në provime, që hynë në universitete, pasi ardhmja komunitetit është në duart e të rinjive. Edhe si pas përfaqësuesit të Bashkimit Evropian, Tomas Gnoqi, duhet të punohet më shumë që ky komunitet të ketë më shumë prosperitet. Për fat e keq, të rinjtë e këtij komuniteti janë inkurajuar shumë të largohen nga Kosova. Ne i inkurajojmë të mos largohen dhe të bëjnë shoqinë kosovare edhe më të mirë dhe me diversitet. E avokati i popullit Hilmi Ashari tha se dera avokati të popullit do të jetë gjithmonë e hapur për këtë komunitet si dhe për të gjithë komunitetet tjera. Ndërkohë pas kësaj tryeze, komuniteti protestoi para ndërtesës së qeverisë. Aty u kërkuan të drejta të barabarta në punësim dhe shkollim dhe u kërkua të mos trajtohen më si lypsar e të thirrën me terma racist. Lazim tani për një histori që ka tronditur opinion publik në Kosovë, një 18 vjeçare nga Gjilani nuk po i ndahen të lashet ndaj saj ushtrohet dhunë jashtë dhe brenda shtëpisë, ajo ka dhe probleme me shëndetin mendor, për çka është e njohur për policin dhe për punëtorët social. Disa persona janë dënuar për çka se e kanë dhunuar, e disa të tjerë janë në procedura gjyqësore. Gati çdo person që e mori i shkaktoi nga një plag. Kjo kraske i trajtimit seksual që ja bën ende pa i mbushur 18 vjet. E të njëjtat po i ndodhin edhe tani vajzës me inicialet G.A. nga Gjilani. Ajo e ka moshën e pjekuris, por jo edhe gjendje normale mendore. Nisur nga ky fakt, ajo edhe më tej merret nga njerëz të moshave të ndryshme dhe mbahet për disa javë larg shtëpisë. Kështu i ndodhi edhe gjatë këtij qershori. Ka sa vjet i kanë atë? 50 i kanë kon. Me ka, në rrugë tani morën e më qojnë të hoteli, edhe abden në shëtik të mpa. Po, edhe? Në më qënë notën. Ka so njerës të i për një ditë dhe? Së tjela më shumë. So? Një lejtë. Për disa ditë, kjo vajzë ra prej e trafikimit nga një grua duke i premtuar se do t'i gjej punë. Edhe një grua më ka marë. Qatë? Më ka shqit me porë. Ku t'ka shqit? Në drogë pështina më i thërket gjendë të shpia vetë. E njërë ku i saj për t'a ndaluar atë në shtëpe shumë shpesh e lidh edhe me zingjirë. A, me të rrjë, qëka të rrjë, qështë rrjë? Në ta dhe një në nënkom. Vet njërku pranon se është në zorë me vajzën dhe se po bënd që mos të mbaj nën kontrol. Shënë shere këmë zonë për hoteli, qëtë. Ata duke populatës duke apelun, si këtë vajzë a këni pa të ikonet të numër në telefonit temin, të i tregu, policia në lemraj, policia, dhe ata kanë zhjetë shpesherë. Ndërkohë, nëna nuk dëshiron të flasë për gjendjen e vajzës. Shka do një bani? Musë më intereson për ta, heq. Ky rast është i njohur edhe për policin e rajonit të Gjilanit. Zëdhënësi Ismet Hashani i tha klanit se janë arrestuar disa persona që e kishtë rajtuan 18 vjeqarën. Bile, disa nga ta janë duke vuajtur dënimin. Policia Kosovës i ka përcjellur, do më thonë, të gjitha rastet që ndërlidhen me këta persona dhe të gjitha këto rast janë procedu në mënyrë më të mirë të mundshme. Por, ky rast po mbetet i patrajtuar nga ana sociale, pasi drejtoria komunale kësaj fushe pranon se nuk ka mundësi të kujdeset për këtë vajzë. Rasti po na sillet një retorik, thjesht, vetëm na sillet vërdall dhe zgjidhje tjetër s'po mujmë me gjetë, sepse nuk kemi strehimore, këtë po vazhdoj me thanën, Departamenti i Mirëqenjes Sociale, Ministria Punës dhe Mirëqenjes Sociale, Qeveria e Kosovës, Pak kanë bënë këtë drejtim. Kjo është si rast një në gjenë që po për nasilët vërdalë, po kemi pas edhe rastit tjera, që në ka shku këtë mund një hoqë në fundit, sepse në fund viktimizot. Si pas dokumenteve që posedon drejturia për punë dhe mirëqenje sociale, 18 vjeçarja është e pa aftë dhe duhet të trajtohet në institucione speciale. Zonat zëtri që ndërën edhe më tutje me infomagazinën, pas pak do rikëthejem me balavashimin këtu në studio për situatën më aktuale politike, do jem bashkë me zëtin Driton Lajqe, që është këshilltar i zëtit Kadri Veseli, dhe me zëtin Faton Peci nga Lidha Demokratike e Kosovës, gjithë shka për të diskutuar, po transmitojmë drejt për drejt edhe në Facebook, po në Klan Kosova Piktëve dhe komentet dhe pyetit tua janë të mirë se ardhur. Që ndërën edhe më tutje me infomagazinë.
Zona Zotëri, rikthehemi drejt për drejt në studion në Infomagazinës për debatin e ditës, do flasim për situatën më aktuale politike në vend, bazuar edhe në deklaratat e fundit të liderve, nëse i referohem zotit Kadri Veselit, kreut të PDK-s, por edhe zotit Isa Mustafa të Lidhës Demokratike të Kosovës, duke se nuk ka për afrim qëndrimesh për një koalicion të mundshëm, por ku janë dallimet, ku janë fakt diferencat ndërmjet të dy taborëve. Sot në studion e Infomagazinës jam bashkë me zotin Driton Lajçi, një nga themeluesit e Partisë Demokratike të Kosovës, këshilltari zotit Kadri Veseli. Zotit Lajçi, mirëserdhe në studion e Infomagazinës. Mirëgjegjem, faleminderit për ftesën. Nga krahu imediat jam bashkë me zotin Faton Peci nga Lidha Demokratike e Kosovës, një nga kuadrat po e quaj kështu në thojza të ri, por shumë të zëshëm në Lidhën Demokratike të Kosovës. Zoti Peci, mirëserdhe në studion e Infomagazinës. Mirëgjegjem, faleminderit për ftesën. Po nis debatin me zotin Lajçi, si do gjendet zgjidhja, zoti Lajçi, sot në një deklarim publik, zoti Veseli tha se ne si PDK nuk kemi vija të kuqe për askënd, por u shfaq i bindur se zoti Ramush Haradinaj do bëhet kryeministri i ardhshëm i Kosovës, por për një gjë të tillë mungoi numra të paktën sipas kësaj çfarë dim derim tani, edhe pse nuk janë certifikuar ende rezultatet. Po, natyrisht se është deklarat që mbështetet në sovranin, popull i Kosovës, në zgjedhjet e cilat ishin mirë të organizuara, zgjedhje fair, zgjedhje demokratike, dhe sovrani, votuesi, qytetari i Kosovës, i dha shumicën një koalicioni i cili u quajt koalicioni lirisë, koalicioni zhvillimit ekonomik, koalicioni progresit, dhe mbi atë formulë, natyrisht u artash edhe aspektin legal i cili thot se koalicioni apo partia e parë është thirru si mas ligjeve dhe kushtetutës e Kosovës, që e para t'i bej përpjekjet, t'i ftoj palet, t'i ftoj subjektet, t'a plëtsoj kuotën e caktuar, kuotën e nevojshme si mas ligjeve dhe kushtetutës e Kosovës, t'i kryojnë institucionet e veta, të zhjerë kryetorin e kuvendit, të zgjedh kryeministrin dhe t'i plotësojë të gjitha institucionet që cilësat kërkohen sipas ligjit dhe kushtetutës së Kosovës. Sipas vendimit të gjykatës kushtetuese, kryetari i kuvendit i takon subjektit par në këtë rast koalicionit par, panit dhe një gjë e tillë nuk është kontestuar nga askush. Si do procedohet më tutje dhe si do të orvateni, në fakt si do të orvatet pani për të gjetur numrat e nevojshëm për ta votuar qeverinë e re, për arsye se duan 61 vota, në ndërkohë nuk mjaftojnë, të pak nëse i referohen 39-shit dhe qëndrimeve kundër të Lidhës Demokratike edhe të koalicionit tjetër edhe të vetëvendosjes pas një diskutim. Po tash në radhë parë, megjithatë janë disa informacione preliminare nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili orientimisht ka shënuar vijat se kush ku gjindet, dhe Partia Demokratike e Kosovës bashku me partnerë dhe me aleatët e vetë ka arritur që bindshëm tjetë partia parë, ju e dini tash. Edhe PDK-ja partia parë? Po shikoni tash. Apo koalicioni? Po flasim koalicioni dhe roli Partisë Demokratike mbrana koalicionit aty ka qenë që koalicionit të del fituese, ju dini është votu për numrin 12, edhe në siglen e gjatë zgjedhjeve, aty ka qenë Partia Demokratike dhe parti tjera, AKE, Nisma dhe të tjeret. Dhe ne kështu kemi hyrë, kështu e kemi parë, kështu kemi vazhduar, dhe tashi është diçka tem tjetër, se cili kthehet në shtëpinë e vetë, mas një momentit saktuar, dhe i analizon cilat kanë qenë për parësit, dopsit, e a kemi arritur, a e qëfar kemi sënuar, tash për tarë delë se koalicioni i Liris, koalicioni i progresit, koalicioni i zhvillimit ekonomik, koalicioni i vizionit, koalicioni i fillimit të ri e ka dalë si partia. Do e kërkoni partneritetin e LDK-s, AKR-s në këtë rast, zoti Lajçi? Po, natyrisht se ne e kërkojmë, me qenë se akoma thash se dim sa e në 61, po edhe si kur tjenë 61, është interes i vendit, institucioneve të vendit, i stabilitetit institucioneve të vendit, që të ketë një shumicë stabile, që të ketë një numër stabil, me qenë se Kosova ka disa prioritete, ka disa parime, ka disa përparësi, të cilat duhet merret me to, dhe ne jemi të vetëdijshëm se ato nuk mund të realizohen veta, mund të përmbushet ato aspekti legal që të plotësohen 61, mirë po vendi ka për shembull prioritete si qenë integrimi në Bashkimin Evropian, integrimi në NATO, krijimi i ushtrisë, demarkacioni, liberalizimi i vizave, demarkacioni, evitimi ndikimit të Rusisë, pastaj lufta kundër terrorizmit dhe ndërkombëtar. Ju e dini se ne veç kemi marrë informacione të kualifikuara nga KFOR, i cili thotë se Ballkani
është në kuadrin e ndikimit rus, sikurse edhe rrezikohet nga ndonjë sulm eventual prej të tjerëve që kthehen apo se Ballkani mund të jetë shenjestër e luftarëve të huaj të cilat e luftojnë. Përsëri duhet një koalicion i gjerë me më shumë numra dhe edhe me më shumë përkraje. Zoti Peci, e dëgjuam zotin Laj, që zoti Laj thotë se Kosova si nevojitet më shumë se asnjëherë në fakt. Një përkrahje e madhe, një përshuaj kështu më gjerë politike, kjo po i referohet edhe lidhës demokratike të Kosovës, cili është disponimi të LDK-ja në fakt për një bashkëpunim të mundshëm me PDK-n ose në këtë rast me koalicionin PAN. Kandidati i lidhës demokratike të Kosovës dhe i koalicionit, tonë do të të ka botë qartë në para dje, nëse nuk gaboj që lidhës demokratike të Kosovës nuk është për që të kemi një krizë institucionale. Por me gjithat, paralelisht me thot, gjitha strukturat e partis në takimet e gjertë tanishme dhe qëndrimet janë qarta, që ne jemi për krimin e institucionave, ndërsa është e pasur si lutje se kategorikisht hedhëm poshtë mundësinë e bashkëpunimit me Partinë Demokratike të Kosovës për një mori arsyesh. Pse? Më pajtona me zotin Lojqi që do të thotë vendit i nevojitet që ndryshmëria dhe institucione stabile një qeveri që ka stabilitet edhe për krajën kuvend, po pikërisht edhe para një muaj u ka dashur kjo Kosovës, edhe gjatë gjithë vitit i është dashur do të thotë që institucionet punojnë për agjendën evropiane të parandalojnë mundësinë e ndikimit rusë në Kosovë, për rreziqet e sulmeve ndryshme që i ka nosë në Kosovë dhe paralajmërimet nga mekanizmat ndërkombëtar, dhe ju jeni pikërisht Partia Demokratike e Kosovës, që në këtë rast nuk e paska pas parasysh gjithë këto rreziqe për Kosovës, edhe pa një arsye dhe paralajmërim keni rrëzuar qeverinë e Kosovës. Është hipokrizi madje që kemi edhe ftesë prej Partisë Demokratike të Kosovës, për shkak se këta e rënun, do të të rëzun qeverinë e Kosovës, me idejnë që Lidha Demokratike e Kosovës nuk o parti që merë guxim dhe ka mundësi me marrë vendime. Për deri sa ne nuk jemi ata si pas jush, që kemi guximin korajan aftësin me marrë vendime atëherë, pse Partia Demokratike e Kosovës orvatet ose bën kërkesa tila për me kriju institucionet. Qështja tjetër është që Zoti Lajqi tha që koalicioni ose fillimi i ri, më kujtu që në ditën kur veç u vendoste për mocionin e qeverisë, unë kam qenë studion e ju i kushtrëm edhe pa ta thonë që fillimi i ri i Partisë Demokratike një mend doli fillimi i ri. Edhe fillimi i ri i PDK-s është doli aty në si pas gjitha gjasove. Në opozit për shkak se ne nuk shohim asnjë interes qytetar, ma dhe asnjë interesin e LDK-s për me pas një partneritet dhe bashkëpunim tillë. Nuk menojmë që LDK-ja vazhdimisht ka qenë partija dhe vazhdojnë tjetë parti institucionaliste që në radhë parë ka interesin qytetarë, por me gjithat ne nuk kemi dalë keq nga procesit gjedhorë, marë parasysh që nga 184.500 vota sa kishëm vitin 2014, edhe pse tashmë me një koalicion, kemi ofër 190.000, Po me gjithat ne menojmë që prapse për është pozicioni i tretë që LDK-ja se ka pasur asnjëherë dhe kjo do të mos nuk është lajmi i mirë. Nuk është lajmi i mirë, nuk mund të thonë që është lajmi i mirë, po me gjithat LDK-ja ka vazhdon të betet parti subjekti i dytë në vend, dërsa fillimi i ri apo koalicioni që zoti Laçi po e quajnë fitues, ai nuk është fitues. Është përbindjen them koalicion apo subjekti që ka psu debakël këtë proces zgjedhor është pikërisht Partia Demokratike e Kosovës, ne nuk kemi të kënaqur. Ne do të bëjmë një analizë, do të vlerësojmë gjitha ato pjesë mangësit që kanë shëqru Lidhën Demokratike Kosovës në menagjimin institucional dhe partijak dhe në bjatë bazë me sigurisë do të në tërmarin hapa konkret, po ajo që është e ditër është që me gjithat LDK-ja ka rujtë në substancë votusin edhe elektoratin e saj. Po pse LDK-ja tjetë më afer, para se të abim debatim, pse LDK-ja tjetë më afer vetë vendosjes që e mbëllë që ka qene ashpër, nda juve me veprime, me fjallor pas një diskutim, por me veprime cilat ju i kene quajtur të dhundshme. Si është e mundur që LDK me një periud të prafrohet me vendosjen dhe ti thot jo PDK-s? A nuk është situata e njëjtë paka shumë? Ndëgja, bashkëpunimi i keq me Partinë Demokratike të Kosovës e pa mundësën dhe që Lidha Demokratike të Kosovës të hynë në një partneritet me të tjeshëm, për shkak se këta nuk janë të regu, nuk e ka majtë fjallë, me këto trenë që pëjthemi nuk janë konsistent, edhe do të tëtë në rëthonat... U ti përthua pak më shqipë, nuk e ka majtë fjallë. Nuk e ka majtë fjallë, në bëgjës se këta njifën si subjekt politikë që nuk e majtë fjallë, që do të tëtë kanë interes dhe preokupim kryesor vetëm numrat të që ku që ndronë subjekti dhe nuk menojnë për rëziket që ta shumë mirë për i nëmrojnë, por nuk i kanë pas parasysh kërë kanë rënu qeverinë dhe potencialisht mundësin që vendit hynë një kriz institucionale.
Atëherë kjo do të të pamundson, edhe me fjallë tjera, ne në 2014, edhe zotimi jonë ka qenë, por në gjatë bashkëbisedime me votus, me elektorë tonë, gjithë kanë shpresh shqetësimin edhe do të dolje kjo e vërtet. Unë personalirë, Bilmadje, kam qenë njërin prej antarëve të këshillit për gjithë shumë që edhe në vitin 2014 kam votu kundër këtij koalicionit. Pak ndoshta kjo ka relevancë, por me gjithat, gjithë... Jo, ka relevancë kur po vlasim në këtë debat, për arsye se këtu po vlasim për bashkëpunimin PDK-LDK, pak a shumë po. Jo, se unë kam personalisht ndaj figurave, ndaj partisë demokratike, diçka, po me gjithat, në historikun e ekzistimit kësoj partije politike, vazhdimisht do të këta nuk e respektojnë partneritetin, nuk respektojnë marveshet, rrëdhimisht kret pjesa e përgjësisë institucionalit, dështimet, abuzimit, ndërhirjet në institucionet pavarura, në institucionet drejtësisë, e është sinonimi i kësaj është Partia Demokratike e Kosovës. Nuk e shohim veten të afërt me lëvizjen vetëvendosjes së Meta Borç. Megjithatë, personalisht unë mendoj që lëviza vetëvendosje po bën mirë kohët e fundit për shkak se gjatë gjithë fushatës, kampanjës, prezencës drejtimit qeverisë nga Lidha Demokratike e Kosovës, na ka identifikuar dhe mua vjen mirë që ta zëm lideri i saj, del edhe tash thotë që pa LDK-n nuk është i mundshëm ndryshimet pozitive në Kosovë, dhe kjo është për të vlerësuar. Po a shohim na potencialisht mundësinë e një partneriteti dhe bashkëpunimi me vetëvendosjen? Kjo varet prej rrjedhave dhe zhvillimeve ngjarjeve në vazhdimsi. Me fjalë tjera, lëvizja vetëvendosjes në rast se sinqerisht është interesum me pas një ndryshim në Kosovë, në partneritet me Lidhen Demokratike të Kosovës, ajo duhet të jep shpjegime për një mori çështjes, mes tjera që ka të bëjnë me aspektin e programit qeverisjes, qendrimit të tyre për shkak se kemi do të flasim për në detaje. Ju subjekt që nuk e mbani fjalën sipas zotit Peci, dhe zoti Peci atribuoi një mori në fakt arsyesh për cilën thotë se nuk është mirë të bëhet një koalicion ose një bashk dyzim po e shohë kështu LDK PAN. Çka zgjedhjet janë në Shqipëri. Akoma, fushatën në Shqipëri. Në Kosovë ka përmëndu fushatën. Më 25 që shojnë zjetët në Shqipëri, shtu që nuk fushata ka përmëndu, dhe s'kem nevoj me përdor këtu terma fushata, së fjallor fushatë. Cili duk term fushatë? As historike, dhe me thonë, tash është një realitet, një situatë krejtësisht tjetër. Ne kemi dëgjuar dhe ato në gjatë fushatës. Unë e... Sikon fushatë, si ashtë fushatës. Dhe, ja, është një fjallor krejtësisht tjetër, dhe këtu i kam dëgjuar dhe edhe maherë gjatë fushatës, e cila për fatë të mirë tonin edhe të keshë quajnë nuk doli suksesshëm. Dhe s'ka doli suksesor për ju, sigurisht se desha me qenë kredi pozitive në kohën vitin 2014 kur Lidha Demokratike e Kosovës respektivisht zoti Mustafa bëri një hap të guximshëm që u çmu lart an kohë që u largu nga Avlani dhe e ndërpreu një blokad. Ky hap i guximshëm i është dukur? Po absolutisht, sepse e ka ndërpreu një blokad. Pjesa tjetër e ka quajtur një shembull, e pati quajtur një tradhti. Një shembull të keq, jo, nuk është tradhti kur ti e ndihmon krimin e institucioneve. Kur ti e zhbllokon vendin, kur ti ndihmon vendit krimin institucioneve, kur ti ja votën për kryetar kuvendit... Po, zotë Ilaq, në raport me atë situatë, nëse veprohet edhe tani, nëse veprohet kundër, kjo krijohet edhe një momentum i atij Vlanit, atëhershëm përsëri, thoni? Jo, unë besoj se Vlani është një ëndër e keqe dhe një praktikë e keqe, cila nuk duhet të ndiqet sot, sepse vendin 9 muaj ditë ose 6 muaj sa ka qenë me mbetë pa institucione, pa leadership dhe pa zot shtëpie, në momentet kur Kosova është një prej vendeve më vendeve i cili ka nevojë për zhvillim, në momentin kur djemtë e ri, vajzat e reja, studentët, kur bizneset kanë nevojë që dalin në rajon, kanë nevojë që të lëvizin lëshëm, ndërsa ne kemi nevojë si shtet, si vend që të kryejmë interese, projekte të janë me interes nacional tonin, të shërbejmë qytetarëve tonë dhe ne të vendosim blokada. Kjo të i kalon, kjo nuk është opozit, ma, kjo nuk është luft për pushtet, kjo është luft kundër shtetit. Unë jam dakord me fjalime, me buabet e tjera. Mirë, po dhe tash Lidha Demokratike dhe kushdo tjetër, nuk duhet që të hyjnë në koalicion, vetëm për postën e kryeministrit. Se ju keni hyjë atëherë, keni marrë kohët postën e kryeministrit, do të ishte madhështi, do të ishte rast unikat, do të ishte kulturë politike jashtëzakonshme, nëse hyni ju, dhe thoni, i ndihmojmë krijimin e shtetit dhe formimin e institucioneve. Pa kryeministrin? Pa kryeministrin. E kemi shembull, vetëm prandaj këto, se ne kemi një shembull të jashtëzakonshëm. Zoti Veseli, ju e dini se ka heqë dorë nga pozita e kryeministrit dhe ju e dini se ne kemi punuar 2 vjet, 6 muaj, kemi ndarë dhe kemi dëgjuar qytetarë, turën e dëgjimit, turën me ekspertë, dhe në mënyrë që ta skenojmë gjendjen përgjithësi dhe atë
atë situatë të formulojmë politikat për zhvillimin e ekonomisë edhe për zhvillimin e vendit, për interes të vendit, interes koalicionit dhe interes të fituesit natyrisht. Zoti Laçi thot po. Kemi heq po, Zoti Laçi thot për interes të vendit edhe LDK në një rast duhet të bashkangjitet. Po, po, interesi, jo, duke patur timonierin ose shefin ekzekutiv. Interesi i vendit nuk duhet më pa vetëm në intervale të caktuara kohore. Interesi i vendit duhet më pa në bazë ditore. Se edhe do të këtë nuk e ka parë PDK. Po nuk e ka parë se PDK atë kohë thotë se këta po llogarisin tash ose po proklamojnë se janë për interesin e vendit, për shkak se po këta kanë rrëzuar qeverinë me e bë kryeministër që është legjitime, edhe ai synimi i juaj me e bë kryeministër Kadri Veseli. Jo. Në momentet e fundit mas koalicionit të Mushadi është kandidat, nuk është Kadri Veseli. Jo, jo, keni ju në momentet e fundit keni hek dorë, do të thotë. Në momentin e fundit i hershëm edhe i pori edhe i tjetri, do të thotë. Keni pas me Kadrin kryeministër keni tërheq. Këtë do të më çmum, fal faton, këtë do të më çmum si një akt sepse se kom për qëllim të ndërprer, bësh me bë debatin më interesant absolutisht. Edhe të tërzimi se mbjeta fjallë, të mos mbajtja fjallës. Juve, veveja ju ka akuzu që se mani fjallën një neve. Në ditën kur është votu mocioni vetëbesimit. Vështë ta mbaraj. Dhe tash, këtu nuk bëdhë fjallën, mbajtja së mbajtja fjallën. Vendi hynë në krizë. Tash është dakord se ne kemi qenë pjesë e qeverisë. Dhe nuk ta mohojmë këto. Kemi qenë figura të rëndësishme. Sa kanë punu, s'kanë punu, është temë tjetër. Mirë po, kryeministri e ka... Për edhe kënë është temë rëndësishme. Ja, shumë rëndësishme, po është një ditë tjetër e diskutojmë. Një ditë tjetër, se është temë më rëndësi. Një ditë kur donin, po timonin, ju më kanë argument, jeni homës. Ata do të më sjellë ministrat. Nuk e keni asnjë argument. Shikoj, do të më sjellë ministrat me formë, as kem qenë aty, ministrat. Po mirë, çështë ministrat. Se zoti Peci, po pse zoti Peci thotë se nuk keni, nuk pse nuk ju duken këto argumente? Po s'është asnjë argument i qëndrueshëm, do të thonë, është kjo llafologji kur gjithë tjetër. Kriza, gjithë ajo kriza e rrezikut, interesi qytetar, kjo do të më kanë çdo herë, nuk do të më kanë vetëm proces gjallëror, nuk do të më diskutojmë, kem thënë po flasim fushatën, s'flas këtë fushatën. Unë edhe në përditshmëri edhe në kafe me mish flasin që formë. Nuk mu përgjigj të mos mojtë e fjallës shumë qështë tjera. Po du mu rëkëthi në retrospektiv kër foli për vitin 2014. Kena në parasysh që Lidhja Demokratike e Kosovës prej vitin 2010, dhe në vitin 2014. Ka pas programin, synimet e saj qarta, synimi jo në ka qenë medal fitoria. Po, natyrisht. Dhe edhe mish me odhesh me qeverinë e Kosovës. Kemi bo edhe me koalicion me të tjere. Ideja ka qenë e qartë, mi ofru vendit një qeverin ndryshe, me një qeverin ndryshe pa PDK-n. Me gjithat, procesin e kanë shtesu, blokada 6 mujore, blokada 6 mujore, vendimi i paprecedani gjykatës kushtetuese, që do thëtë nuk një praktikën parlamentare, një vendim edhe një interpretimi tjilë që nuk hapë rrugë, për blokat rrugë. Jo, kjo është ndërhyrje në drejtësi. Gjykatës kushtetuese duhet me besu, se është institucioni më akredi bel. Pikrish kjo është me e mira që do duhet marrë për PDK-s, mësë me ndërhyrje në institucionet drejtësisë. Këtë rast ashtë ma tepe në gjykatën kushtetuese, për shkak se... Jo, në po të përmeni për shkak se vendimi, interpretimi i vendimi gjykatës kushtetuese. Në një sistem, proporcional. Në një sistem proporcional. A jeni jo blokuës në një situatë? Ne nuk jemi blokuës, ne inkurajojmë Partinë Demokratike të Kosovës dhe koalicionin e tyre që ka dalë jo partia fituese, po partia e parë, që në hapat sa ma shpejt mas certifikimit rezultatit zgjedhore, në afatet optimale kohore, të ftojnë seancën për konstituimin e Kuvendit të Republikës Kosovës, ti sa ma partë ju inkurajoj që para opinionit të dilim me emnin për krye parlamentarin e radhës, dhe kjo është hapi i parë drejt e zhblokimit dhe drejt krijimit të institucione. Rrëdhëmisht, mas mendej, kjo precedani i vendimit gjykatës kushtetuese para shetë që partia, po subjekti, apo koalicioni politik që ka dali pari, e ka të drejten në një afat 15 ditore të konstituaj qeverin. Pashe regulloria punës kuvendit. Po shumë drejt, okej, po pëse kushtë nuk institucione, vazhdo një zhëzit. Jo, pa ideja është, zoti Peci thot, të zaurohet shansa për arsy Juri po thoni që ka blokat institucionale, LDK-ja po blokat, LDK-ja s'po blokat, LDK-ja po jo inkurajan, që të bëni hapat në fatin ma optimale të konstituimit të kuvendit. Po ne jemi detyru me dhe me leqë. Po, të shkonin propozime për... Të keqë shkonin me rejko, kanë me shumë. Të nominurin e juj, ja jepni mandatin, ne shumë, në rrasi kini numrat, vazhdojmë tutje LDK-ja, vazhdojmë si opozit. Ju besojnë se nuk i kanë numrat? Ne nuk besojmë. Dhe që përpi që ne... Në rrapo
pas të saj qëfar e shenë qëndrimin LDK kundër AKR, kundër alternativa, kundër vezendosi kundër. Shkak partneritetit kesh, nuk shkuj më këndër. Ta dhe gjova se në qëllë përgjësëm dhe shumë mirë që i aty. Edhe unë të apeloj, edhe ty, edhe subjekti që i takoni. Përdër në zonin dhe votën e juve në interes krimit institucioneve. Ju, për shemull, ose Vlani, zoti Aradinaj e ka një konsenzus nacional me qenë kryeministri i vendit. Ku është e konsenzus nacional? Po, Vlani ju e keni kandidu. Vetë vendosja njës më gjithë. Po, se sa atëherë ju zoti Dhaqi, në kone Vlani nëse ka pos konsenzus? Ka qenë për dëkë, ja, natyrisht. Po, që është zoti konsenzusi, po, Veseli e ka mbështet kandidatu. Në më dhonë, ekziston një konsenzus nacional. E ka mbështet ku ka qenë hamë, që po delë subjekti i tretë politikë. Shiko, edhe hajdini një institucione, bënë një burni pali posën e kryeministrit. Ne burni çdo herë kena tregu. Pali posën e kryeministrit. Edhe konsistencë, edhe kompromise dhënshme, edhe kompromise dhënshme në raport me subjektin për interesin e Kosovës. Me marr pozitën e kryeministrit, ato që kompromis? Po ju nuk keni pasur rrugë zgjidhje tjetër. Kem pasur, kem pasur pozitën. Zotimi jon ka qenë i dhon Kosovës në një ka thyë vijat e kuqe LDK-n atë zoti Lajçi. Ne kemi ka thyë vijat e kuqe lidha demokratike kuqe. Atë botë ka qenë kundër PDK-s. Kanë vijat e kuqe. Jo tash në tash është pak problem. Mes njerëz, shiko. Jo, mes konceptesh duhet mes konceptesh edhe njerëz që përfasojnë na vijat ku që jo, kanë vetë me qeshor, ne ju vesh ju juve si kjo struktura aktuale e Partisë Demokratike që e ka në pjesë të përgjithësisë edhe për shumë zhvillime në vend, vazhdimisht është tregu, domethën, mos mirënjohëse edhe jo parimore në proces. Ju keni zgjuar qeverinë dhe nuk keni tregu që kjo është zgjidhja e përfunduar faton vetë një. Te mos motja fjalës. Aty s'ka qenë as PDK. Ka qenë VV-ja, Nisma, Kret. Vendosja Nisma, OK, ka qenë OK, ata kanë qenë në opozit. Po OK, atëra opozita që rëzën qeverinë. Po pse nuk po kërkoni partneritet me ata që rënun që rëzën qeverinë? Se ka orderit e kjo të jo, do të më marrë me shkaku një me pasojën. Po pse? Po kërkoni partneritet me vetë vendosin. Timonin, gjithë mundin. Përshka nasi LDK preferojnë në rapon me qenë opozit. Se po sënani ju përshamë sot me pasë kërë ministrin, se pësa figura që ndruan në vend? Jo, do mos dashmërisht. Absolutisht, o figura që ndruan në vend. Ne në rapon ju në inkurajojmë, edhe për demarkacion, edhe për demarkacion, edhe për demarkacion, edhe për qështje tjera, ofertën e juj për bashkëqeverisje. Po është dorë si timonin drejtues që keni pasë në vend, me ju dhonë përgjigje qështjeve. Qoftë demokracioni. Cilla çështje? Për shembull, hajde të kalojmë në versionin aktual. Në ne do të më bëj mundësi tjera. Cili ka qenë qendrimi i Partisë Demokratike në procesin e demarkacionit? Pastaj Partia Demokratike e Kosovës, gjithfajin beçitnitet e LDK-ja në këtë rast për demarkacion, mos po s'ka pas numrat. Ju s'ka pas, se kanë shkruar. Se ju i keni pasur. Cili numra? Ne kemi pas 2-3 minus deputet. Po pavarësisht për kësaj. S'ka shkruar ti nëse s'ka lënë këtë version si timonier. Po demarkacioni nuk ka shkruar. Ka pas deklarime. Ju është me pas në cili ka qenë qendrimi dhe votimi i figurës në PDK-s në qeveri në procesin demokratik. Shumicën e zgjonave të cilat do dosh mi bëj qeveri dhe kryeministri. Ne përgjigjemi nëse shumë relevante. Po, për shembull kemi bërë debatat ku me ekspert, ekspertat. Ka qenë okay për juve demarkacioni? Ka qenë okay për ju? Shiko. A ka qenë s'ka qenë okay deputet është dosh. Ne po shoh na skema rri. Ne ka qendrimi figurës së PDK-s në lidhje me qeverisë kur është procedurë demarkacioni. Për shkak se s'e kem pru asnjë në qeveria se ka sjellën kuvent për me diskutu. Qeveria me hall për zotin Pesi, ju po insistonin këtë, po thonin se as PDK-ja se ka Partia Demokratike e Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës përmes përveç mos mbajtjes fjalës, është tregu shumë hipokrite. Për këtë edhe e ka marr një dënim të merituar votuesve dhe saj. Për shkak se këta thonë që demarkacioni nuk ka kalu. Dhe Veseli tha fituesi pa diskutueshëm. Pjesa e jo, shikoj atë numra flasin çka është. Cilë numra? Nuk po të pengojon. Më më burr se ja, a di pse smoj. Shikoj me lebu. Po te numrat ndalem. 39, 30, 39. Po mos ndro temën, jam të fol për procesin e demarkacionit me cilën ju kanë akuzuar LDK-n për mos kalimin e vendimeve të mëdha. Unë smunë me pranu humbësin si fitues. Po leja temë tjetër. Jo, është më rëndësishme. Mos më ndryshoj temën. Jo, më rëndësishme. Jo, më ndryshoj temën. Mos më ndryshoj temën. Kush do të vitë këtu? Se këtu në njëri prej akuzave pse Kosovë festuan më shumë pal. Festuan fakt. Jo, jo, është festuar. Jo, është lidhja demokratike e Kosovës nuk festoi po. Po nuk ka fitues ti procesi. Kosovë shumë parti thoni kështu. Zoti Lajçi mos më ik temën. Ne kemi bën një komunë, kemi fituar. I kemi rrit 1%, kemi fituar. Zoti Lajçi mos më ik temën.
e ke kryeministri, kryetari i partisë se ka rrit pozitën, kem fitu. Do të thonë, po vërtet është numri finalja. 39 33 aty do të mundon. Sa rum kitë aty do nuk pozicionim me po është i pari 43. Fitusi i ka 61 numra, ai e krijon institucionet edhe shohim se çka do të bëjë. Po jo, po ju ftoj juve me namë. Po do më rikthu, më rikthu. E dëgjojmë pak zotin Peci çfarë. Çfarë demarkacione që ju thotë, që keni akuzuar lidhen demokratike të Kosovës. Dhe që është, domethënë çaja që unë po e quaj me drejt hipokrizia juaj, është se ju keni thonë se vendimet e mëdha që ndërlidhen, njëna prej tematikave ka qenë demarkacioni. A përshë që është bollon me folje, shef? Yes. Jo, tjas, s'ka problem, se jemi në debat hapër, nuk ka problem, që edhe e zoti Peci, ndërhyu më erë, nuk është i Partisë Demokratike të Kosovës ka votu kundër në qeveri. E qysh ju mundi me bërë pjesën e përgjithsisë, me thonë LDK është përgjithse se nuk ka kalu vendimet në vahë, e një të nko ju keni votu kundër në procesin kur prej qeverisë kjo tem ka shku në kuvendin e një republikës. Një cilë është dalimin me së shkurtimisht që do ma thonë që t'ju zëti Peci nërmjet lidhës demokratike të Kosovës dhe PDK-s, po që e shtu në qeverisje, në ide, pse LDK-ja është më mirë se LDK-ja është më mirë në qdo aspekt. Jo, shkurtimisht, me dy fjali, me dy fjali, dalimin. Jo, qeverisje e fundit, pa vërstësht që kemi qenë, tash po dëshmonë që kemi qenë, edhe unë e jem koni unë prej atyne që e kom proklamu që kemi një partner të keqë, ne kemi pas një qeverisje me gjitha parametrat që ka qenë dhe të avancuma. Kemi marë qeveri me 1.2% rritje ekonomike, për 2 vite gjysë në qeverisje ne kemi shkurë me 4%, me PDK-n. Ministri Zhvillimit Ekonomik ka qenë një PDK-s. Okej, atyre pse rëzut qeverinë edhe nuk ka vendimet vater. Po t'ja për shëqini, do më thonë... Po vendimet e mdoja nuk është qështje ekonomike, po ka të bëjë me projekte kryesore, si që është demarkacioni për shkak se ju s'kene arrit me informu opinioni publik për të vërtetën e demarkacioni. Këto nuk përgjigja është relevante, së për disa gjene ka qene mirë, për disa gjene s'ka qene mirë. Për gjonat kryesore, për demarkacion, ju s'kini arrit me sharu opinioni publik, si timonjeri i qeverisë. LDK-ja ka bërë elemente pozitive, ka bërë elemente pozitive, zotë Peci, ka bërë elemente pozitive LDK-ja tek zhvillimi ekonomik? A është motori i këti zhvillimi LDK-ja në fakt? Shiko, natyrisht se Kosova edhe patë qeveri, ndërmarsit privat punojnë, ne kemi një popull të edukum, një popull të cilë është talent, është mjaft punëtor, dhe ata arrin me zhvillu bizneset e veta, me zhvillu kulturën e punës vetë, dhe kanë punu. Me gjithat, këto përqindje që po e thënë ju, që është edhe ministrit të zhvillimit ekonomik, edhe qeverisë, edhe zotit Mostova natyrisht, ka pas edhe elementet mira. Mirë po, për gjonat kryesore, sepse thëmbra e akidit e qeverisë e kaluar ka qenë demarkacioni, sepse ne kemi mbet 2 vjetë, po pse votesht kundër demarkacion, a i ka qenë produkt i Hashim Foshit si kryeministër procesit demarkacion? Skëndar Hyseni, mërë ministri juve ka qenë aty? Po, momente formore, kur kryeministës ka orë funksionë në procesit demarkacion? Jemi në 4 minutat e fundit të debatit dhe dua të konkretisht që Zoti Lajqi të më përgjigjet si do veprohet më tutje, Zoti Lajqi, kur certifikohen zgjedhjet, do vendoset në mënyrë instante të votohet kryo parlamentari dhe të vazhdohet më tutje? Cila është ideja shumë shkurtimisht? Absolutisht, shiko, në ndrot, por ne duhet mësohemi dhe këta dhe se cili që është në proces që ti respektojmë ligjet, kushtetutën dhe procedurat. Duhet certifikohet rezultatet nga këtë që zeja, të dihet sakt një precize se kush sa ka fitu, cilë deputet janë kanë hynë parlamentin e Kosovës, pastaj presidenti i Republikës si mas kushtetutës, efton koalicion në po partijin e parë, ja e mandatin, koalicioni partija e parë, hynë në harë, mbatë kryesia kuvendit, kryesia kuvendit e fundën në rëndite, deputetja po deputetja me vjetër që është edhe u dhe i seancën themeltare, hynë rëndite, votot kryetari parlamentit, pastaj qitet në propozim mandatari, votot apo nuk votot, na besoj për që unë për të shikon. Po, po, shkur që me shlutëm, edhe mandatorin Aradinaj, edhe Zotin Veseli. Besoni se Zotin Veseli do jetë përsëri i kryekuvendar? Po, koalicioni fitus dhe koalicioni liris nuk e ka negociu këto qështet e dojnës posteve. Sepse ne nuk kemi hyrë aty për poste. Zotin Veseli, ju e dini... Po, të gjopë, ju para prakesh fatë që kemi hek dorë nga kryeministri... Po, s'kemi hyrë për poste. Po për që, po jo keni hyrë për mbjetes, për shkak se keni posë që trendi i Partisë Demokratike Kosovës është në ronje dastike. Kur je fitus, nuk mund të ufër mbjetes. Kush është fitus të? Ku për shekit fitus dhe t'i lojqi? Po... Kush është fitus si një dhe qeshorit? Pa, keni mësu matematikë.
Po, shumë mirë. 39, 30, 31. Po, po, është i pari, i dytë edhe i treti. Pandemia dhe i pari, i dytë edhe i treti. Okej, po, kjo matematika jote për preferoni për 37 numra. Po, thoni jo PDK, tu do të pesë, jo PDK, thoni. Po. Kategorike, është jo me vetëndosjen do duhet do duhet të shqyrtohet preferoni pozicionin në opozitë, shembull nëse nëse PDK arrin të bëj numrat të nevojshëm për të qeverisur, nëse LDK ja duhet të shkojë në opozitë. Është e qartë që Lidha Demokratike e Kosovës dhe partnerët e saj në këtë rast, AKR-ja dhe Alternativa, qëndrimet e gjertanishme dhe që ne besojmë që do të jenë tilla, kategorikisht e hudhin poshtë çdo mundësi partneriteti dhe bashkëpunimi me PDK-n për arsyet që i përmendëm më lart. Bashkëpunimi apo bashkangjitjes koalicionit, se partneritet bashkëpunim, edhe sonë me ty po bisedojmë, jo, këtë është okay, jo qeverisë nuk vim. Ma konkretisht ne nuk vim qeverisë, apo në qeveri se këtu ka dallim. Është ky ministri. Qeveri, kuvendi. Në qeveri edhe në qeverisë ka kritë iniciativa që vjen nga Partia Demokratike LDK në qeverisë. Qeverisja është koncept më i gjonë, qeveria është mediona, çka është koncepti i qeverisjes. Edhe thirrje preferonë, preferoni LDK në opozitë. Lidha Demokratike e Kosovës nuk ka edhe nuk do të ketë do të thot partneritet me PDK në qeveri dhe në qeverisje. Këto opsione tjera do të thot mbetin të hapura. Edhe në rast se Mlana Ponit do të thot ndodh një rrëreshtim ose lëvizje, do të thot janë opsione që leadershipi i partisë do të merr vendim karshi me rrethonat e reja që krijohen. Kategorikisht refuzojmë do të thot çdo mundësi të bashkëpunimit në qeveri dhe në qeverisje me Partinë Demokratike të Kosovës, edhe me Ponin për derisa PDK-ja është pjesë e atij koalicioni. Ky ishte debati në Infomagazin sot të Zonja dhe Zotri. Unë i falenderoj Zotin Peci dhe Zotin Lajqi, cilët ishin me neve sot. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën. Faleminderit. Faleminderit për vizitën me diskutu bashkë. Faleminderit. Ishte reciprok. Faleminderit që shndruat me neve. Mirëmbrëmje. Ky emision mundësohet nga Vala.